Përshëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni lajmet e orës 17 në RTK. Prezidentja Vjosa Osmani ka folur për protestat e sërbëve në pikat kufitare që lidhin Kosovën e Serbinë, duke e thënë se prapa blokadave qëndron shteti sërb. Osmani i ka bërë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që të dalë me qëndrim publik për shkeljet e vazhdueshme të Serbisë. Në kundërshtim me të gjitha marrëveshjet e Brukselit, të cilat janë arritur në këto 12 vite, Serbia edhe njëherë po tregon se nuk i intereson lëvizja e lirë, nuk i intereson fqicësia e mirë, për kundrazi, ajo po vazhdon të shfrytëzoj banda kriminale për të kryer sulme të vazhdueshme ndaj Kosovës dhe ndaj lëvizjes së lirë. Dhe këto blokada, të cilat janë krijuar kohëve të fundit, të cilat në mënyrë të veçantë kanë tentuar të terrorizojnë qytetarët shqiptar, të cilët donin të shfrytëzonin këto pika kufitare, kanë vetëm një qëllim, që të krijojnë tensione, të destabilizojnë Kosovën dhe gjithë rajonin tonë, po në të njëjtën kohë e tregojnë lidhmërinë drejt për drejt ndërmjet shtetit sërb dhe bandave kriminale që i kanë organizuar këto blokada. Në pikalimin në Jarin po zhvillohet pa problem qarkullimi veturave, përfshir ato me targat Kosovës, ka konfirmuar për RTK-n zëvendës drejtori policisë për rajonin e Veriut, Veton Elshani. Ndërko pikalimet në Merdare e Bërnjak ende janë të blokuara. Ministri i punëve të brendshme Gjeler Sveçla ka njoftuar për mbylljen e pikës kufitare në Merdar, ndërsa tha se edhe kjo pikë si ajo në Bërnjak do të jetë mbyllur deri në ndalimin e veprimeve të tilla selektive e fashiste. Jo zyrtarisht, RTK merr vesh se edhe pika kufitare në Merdar është liruar. Sipas burimeve të televizionit, pala sërbe, rreth orës 15:40, ka njoftuar se është hequr barikada në këtë pikë kufitare, derisa po pritet nga pala kosovare për hapje të kufirit. Ministria e punëve të jashtme të Kosovës Donika Gërvalla i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s që të marrin masa pas situatës në pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Gërvalla ka reaguar lidhur me mbylljen e kufirit Kosovë-Serbi nga sërbet e maskuar, ndërsa ka shkruar në platformën X se policia e Vučićit po e mbështet atë përshkallëzim racist, duke parë dhe duke mos bërë asgjë. Ne i bëm thirrje BE-s dhe SBA-s që të kundërshtojnë me vendosmëri hapat e ardhshëm përshkallëzues të Vučićit. Ai duhet të ndalet para se të hyjë në luftë, ka theksuar Gërvalla. Siguria dhe stabiliteti i Kosovës dhe i Ballkanit Perëndimor janë të një rëndësie strategjike për aleancën, ka thënë misioni i SBA-s në NATO. Përmes platformës X, ky mision njoftoi se antarët e gardës kombëtare të ushtrisë i Dahos për povendosën jashtë shtetit në mbështetje të misionit pashruajtës të NATO-s në Kosovë. Ushtarët do të trajnohen në Texas para se t'i bashkohen operacionit për një vit, theksohet në njoftim. Ndërkohë, prezidenti Osmani ka shkruar se populli i Kosovës i mirëpret me zemër të hapur. Ne jemi mirë njohës për shërbimin dhe mbështetjen e çdo amerikani që shërben në vendin ton dhe për krah nesh, ka shkruar prezidenti Osmani. Në Podujev është përuruar shtatorja e prezidentit Ibrahim Rugova. Në ceremoninë e përurimit kanë marrë pjesë prezidentja Vjosa Osmani, kryeministja Albin Kurti, ish-prezidenti Sejdiu dhe zyrtarë të tjerë e familjar. Shtatorja Rugova, sipas njoftimit nga komuna e Podujevës, është përuruar në 34 vjetorin e shpalljes së kushtetutës së Kaçanikut, ndërsa do të vendoset në parkun e qytetit. Ndjekim në vazhdim deklaratat gjatë ceremonisë për urimit të shtatorës së Ibrahim Rugovës. Shtatoria e prezidentit Rugova nuk është vetëm një monument prej bronzi, por një testament i idealeve për të cilat ai punoi deri në vdekje, për Kosovën të lirë, të pavarur dhe demokratike. Prandaj sot ponderojmë kujtimin për udhëheqësin e madh, vizionarin e pashoq, për njeriun i cili me guxim dhe mençuri e orientoi Kosovën drejt vizionit euroatlantik dhe solli vëmendjen e gjithë botës demokratike pikrisht në Kosovë. Ky monument që tashmë do të qëndrojë në parkun e qytetit Podujevës është një përkujtim i përjetshëm
për njeriun që më ursi, që ndres dhe vizion e ullhoqi Kosovën drejt liris dhe pavarësis. Ibrahim Rugova ishte udhëheqi që simbolizoi devizën për lirit Kosovës. Në kohët më të vështira të historisë sonë, ai arriti të ullhoqë Kosovën më ursi dhe dinitetë. I uroj qytetarët të Podujevës dhe Republikës së Kosovës për këtë shtatore të prezidentit Rugova, e gëzofshim së bashku. Zoti dhe të vazhdoj të bekoj Republikën e Kosovës dhe popullën e saj të mrekullueshëm, bashkë me mjeshtan të përhershëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkinë Evropiane. Sot bëhen 34 vjet që kur delegatët e kuvendit të Kosovës shpallën kushtetutën të njohur si kushtetuta e Kaçanikut. Prezidenti Vjosa Osmani ka thënë se miratimi kushtetutës së Kaçanikut hodhi themelet juridike të Republikës së Kosovës dhe hapi rrugën drejt pavarësisë në vitin 2008. Ai shtoi se 7 shtatori vitit 1990 është moment historik në udhëtimin e Kosovës drejt lirisë. Ky akt historik, sipas prezidentes Osmani, simbolizon guximin, unitetin dhe vendosmërinë e popullit të Kosovës në luftën e pandërprerë për liri e pavarësi. Në këtë ditë nderojmë vizionarët, ligjvënësit dhe patriotët që rrezikuan gjithçka për të ardhmen e Kosovës, ka shkruar prezidenti Osmani. Në 34 vjetorin e miratimit të kushtetutës së Republikës së Kosovës në Kaçanik, kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se kjo ditë shënoi një moment historik duke i dhënë një drejtim të ri për pjekjeve të popullit për liri dhe pavarësi. Ai tha se ky ishte një akt guximtar që i dha zemër rezistencës qytetare kundër pushtimit serbo-jugoslav. Ndërsa kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku theksoi se datat si kjo kujtojnë me krenari vendosmërinë dhe guximin e deputetëve të asaj kohe për aktin historik dhe gurthemelin në rrugën drejt lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Abdigjiku kujtoi deklaratën e prezidentit Ibrahim Rugova se kjo ditë ka hyrë në historinë më tretë vendit si ditë e vënjes së themeleve të shtetit të Kosovës. Edhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj e ka kujtuar 7 shtatorin. Sipas tij, kushtetuta e Kaçanikut ka qenë shprehje e vullnetit të popullit për të jetuar në liri, ndërsa ka shkruar se pavarësia u bë realitet me përpjekjet e lëvizjes kombëtare shqiptare. Ish zëvendës presidenti amerikan republikani Dick Cheney ka bërë të ditur se në zgjedhjet e nëntorit do të votojë për demokratën Kamala Harris. Donald Trump nuk do të mund të besohet më pushteti, ka thënë ai. Ish zëvendës presidenti amerikan republikani Dick Cheney ka konfirmuar votën e tij për kandidatën demokrate Kamala Harris në zgjedhjet presidenciale të nëntorit. Cheney, një figurë me mjaft ndikim gjatë presidencës së presidentit George W. Bush, ka lëshuar një deklaratë ku ka thënë se nuk ka pasur asnjëherë një person i cili paraqet një kërcënim të madh për Republikën tonë sesa Donald Trump. Ai, duke ju referuar ish presidentit Trump, është përpjekur që t'i vjedh zgjedhjet e kaluara duke gënyer dhe duke përdorë dhunën për të qëndruar në pushtet, pasi votuesit e kishin refuzuar atë. Ati nuk mundet më t'i besohet pushteti, ka thënë Cheney në deklaratë. Si qytetar, se cili kemi për detyrë që vendin t'a vëmë para partisë për t'a mbrojtur kushtetutën. Kjo është arsyeja pse unë votën do t'ja jap zëvendës presidentes Kamala Harris, ka thënë Cheney. Deklaratën dhe përkrahjen e ish zëvendës presidentit Cheney e ka përkrahur kampi i zëvendës presidentes Harris. Jen O'Malley Dillon, udhëheqësja e fushatës së zëvendës presidentes Harris, ka thënë se zëvendës presidentja është krenare që e ka për krahjen e ish zëvendës presidentit dhe respekton thellësisht guximin e tij për ta vënë vendin para partisë. Ish zëvendës presidenti Cheney ka humbur ulësën në Kongres në vitin 2022 nga një kandidat që kishte për krahjen e ish presidentit Donald Trump. Super tajfuni Yagi ka goditur sot Vietnamin, ndërsa mbrëm kishte goditur Kinën. Era ka mbritur shpejtësinë më shumë se 200 km në orë. Shkencëtarët thonë se stuhit po bëhen më të fuqishme dhe më të shpeshta për shkak të ndryshimeve klimatike. Super tajfuni Yagi, stuhia më e fuqishme në Azi këtë vit, tashmë ka goditur Vietnamin. Stuhia ka shkaktuar erëra të fuqishme që kanë bërritur shpejtësinë mbi 200 km në orë.
Rreth 50.000 banor janë evakuar nga zonat bregdetare në Vietnam, ndërsa autoritetet kanë lëshuar urdhrin për banorët që të qëndrojnë brenda shtëpive të tyre. Shkollat janë mbyllur në 12 provincat veriore të vendit, përfshirë edhe në kryeqytetin Hanoi. Super tajfuni Yage ka goditur për herë të dytë të premten në mbrëmje provincën jugore të Kinës Guangdong, duke detyruar pothuajse 1 milion njerëz që të evakuohen. Erëra e fuqishme, me shpejtësi mbi 200 km në orë, ka shkaktuar pengesa në qarkullimin hekurudhor, ajror e detar, si dhe mbylljen e shkollave, por edhe pengesa tjera, ndërsa dëme të konsiderueshme janë shkaktuar edhe në të mbjella. Si pas medjave lokale, rrëth 830.000 shtëpi apo banesa kanë betur pa energji elektrike. Raportohet për të paktën 3 persona të vdekur dhe rrëth 100 të lënduar. Shkencëtarët thonë se tajfunet dhe uraganet po bëhen gjithnjë e më të fuqishme dhe më të shpeshta me ndryshimet klimatike. Ujrat më të ngrohta të oqeaneve bëjnë që stuhit të marrin më shumë energji e kjo qënë drejt erërave më të fuqishme dhe më të shpejta. Ndërsa një atmosferë më e ngrohtë bën që të mban më shumë lagështi, gjë që qënë deri të rishjet më intenzive. Kaq për këtë edicion lajmë është të ndërua shikues, faleminderit për vëmendjen, bashkë në pafshim.